Ilir Demiri, që në fillim të pandemis, është në vijën e parë të frontit në klinikën infektive të Shkupit. Kako si qëstuat? Dobro. Dobro? Od ka... Edhe infektologu Fadil Sana, pa pushim po punon për të shpëtuar jetët e personave me COVID-19. Por emrat e këtyre 2 mjekve nuk u gjetën e listën prej 25 mjekve për të marrë plak mirënjohje për kontributin e dhënë në kohë pandemie. Kjo listë u bën nga shoqata e mjekve të Maqedonisë. Për këtë lëshim kanë reaguar mjek e funksionar. Zëvendësministri i Shëndetësisë Hilir Hasani në rrjetin social Facebook ka shkruar: Ndarja e çmimeve nga shoqata e mjekëve të Maqedonisë edhe njëherë solli në pandasitë që ekzistojnë në shoqërinë tonë në baza etnike. Kjo më së paku duhet të ndodhë tek mjekët, e sidomos në këtë moment. Më të rënde bën fakti i mosnjohjes së mundit të mjekëve të rëndësishëm në këtë luftë kundër pandemisë, të cilët rastësisht janë shqiptar për nga etnia, por zemërmëdhenj për nga humanizmi. Edhe sekretari gjenerali Qeverisë Republikës së Maqedonisë së Veriut, Muhamet Zeqiri, ka reaguar duke thënë se në listën e mjekve që marrin mirënjohje, ka mjek që nuk kanë pasur kontakt me pacientë infektuar me COVID-19. Në ndërkohë kuptova që në mesin e atyre që morën mirënjohje, gjenën edhe 2 mjek të cilët asnjëherë nuk kanë hyrë e as nuk kanë pasur kontakt me persona me COVID-19, si dhe një mjek ku në fillim të pandemisë 8 javë ka ikur në pushim mjekësor, turp. Kërkuan përgjigjen nga shoqata e mjekëve të Maqedonisë se me çfarë kriteri janë për zgjedhur mjekët që morën mirënjohje, por nga atje nuk morën përgjigje, ndërsa punën e 2 mjekëve më së miri e vlerësojnë qytetarët, ku me mira lëvdata në rrjetet sociale shkojnë në adresë të 2 mjekëve.